16 aksidente rrugore në një ditë. Muaj i parë i vitit mbyllet me një bilanc tragjik sa i përket aksidenteve rrugore në Shqipëri. Sipas Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore, për gjatë janarit në vendin tonë janë regjistruar 506 aksidente rrugore. 112 prej tyre janë konsideruar me rrezikshmëri të lartë për jetën, ndërkohë që 16 persona të përfshirë në to kanë gjetur vdekjen. Qarku me numrin më të lartë të aksidenteve rrugore është Tirana, ndiqet nga Vlora, Durrësi dhe Elbasani. I fundit në listë qëndron Kuksi, mas një aksident të regjistruar për gjatë muajit janar dhe Dibra me vetëm një. Mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor, drejtimi i mjetit te normave të lejuara dhe përdorimi i telefonave gjatë drejtimit të automjetit janë shkaqet kryesore që sipas Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore i kanë ndërprerë jetën në mes shumë qytetarëve. Nisur nga numri në rritje i aksidenteve me pasoj vdekjen dhe atyre me rrezikshmëri të lartë për jetën, Qendra Kombëtare Urgjencës Mjekësore bën thirrje për kujdes të shtuar gjatë drejtimit të automjetit, ndërsa thot, është më mirë të arrini gjysmore me vones, se sa mos të mbërrini në destinacion.